Kryetari i Kuvendit Ilir Meta merr pjesë në Asamblen Parlamentare të procesit të bashkëpunimit e Europës Jug-Lindore që u zhvillua në Bukuresht, Rumanisë. Kryeparlamentari Meta së bashku me kryetarin e dhomës së deputetëve të Parlamentit të Rumanisë, Valeriu Zgonea, dhanë edhe një konferencë për shtyp. Duke i falendëruar për mikpritjen, Meta shprehu mirënjohjen për përpjekjet që kulmuan me inaugurimin e Asamblesë Parlamentare. Asambleja Parlamentare, u shpreh Meta, do të luajë një rol të rëndësishëm në mbështetjen e parlamenteve në procesin e harmonizimit të kuadrit legjislativ me atë të Acquis Communautaire. Ndërsa në fjalën e tij, presidenti i Dhomës së Deputetëve Zgonea theksoi rëndësinë e rritjes së marrëdhënieve të bashkëpunimit midis shteteve të Europës Jug-Lindore në kontekstin e zhvillimeve në rajon. Ajo që po ndodh këtë ditë në Bukuresht është një moment historik për Rumaninë, por edhe për vendet e tjera të rajonit. Ne të gjithë e dim se kjo pjesë e Ballkanit ka qenë gjithmonë e shqetësuar nga tensionet dhe konfliktet. Sot është hera e parë që të 12 vendet në rajon kanë thënë se do të shkojnë së bashku në të njëjtën rrugë, u shpreh Valeriu Zgonea. Në këtë takim kryetari i Kuvendit shoqërohej nga një delegacion parlamentar, ku i pranishëm ishte Taulant Balla, Esmeralda Shkjau dhe Piro Kapurani.